Shikues të ndëruar Talpo Televizioni u përshëndes, ju thoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Rritja e çmimeve të produkteve të shportës ka sjellë kufizim të blerjeve në tregjet e përmetit, banorët e të cilët ankohen për mungesë të reagimit të qeverisë në marrjen e masave për parandalimin e rritjes së çmimeve. Rritja e çmimeve të artikujve të shportës po zbraz xhepat e qytetarëve të përmetit në tregun industrial dhe atë ushqimor, gjen blerës të pakët pasi çmimet ditë ditës pason rritje marramendse. Si tregtarët ambulant ashtu dhe blerësit ankohen për çmimet e larta të diktuara nga situata globale dhe mungesa indeksimit të çmimeve nga qeveria. Si të pyesin për çmimet, kanë filluar të gatuajnë vetë se nuk i blejnë dot. Një bukë këtu është, unë nuk e kam gritur akoma, mielli i më është ngritur, kurse bukën se kam gritur se rezervojmë se në qoftë se unë do ngre bukën nuk do më vinë fare. Po ka plot që janë me listë. Tani nuk e di se kam plotur këtu, po ka plot janë me listë. Është shumë keq, shumë keq. Këto çmime që kanë vajtur, populli nuk i përballon dot fare. Është katastrofë, jo të thuash. Si të terat të larta. U gëzuam disa ditë para që tha se do ullin, po më duke se gënjeka dhe kërministë. Kontrolloj një supermarket aty në Tiranë dhe tha, që aso thot të bëjë liqë, orizë i kaqë, mjëllë i kaqë, miqë i kaqë, të tëra, vaj i kaqë, u do në bojo, të dinë dhe neve ku të vjenë, po këj fjallë bo dhe para Stambolli dhe me neve. Janë shumë të ngritura, ku t'i gjenë para të bolli. Unë jam pensionist, kam 34 vjetë, jam 88 vjetë. Vetëm ilaqet po marrë në Greqi, që të kuptojt që janë shumë të ngritur. Tanit më zënë këta vora se kanë dorë dhe gjera. Unë që po thëmë këtu, jam se kam të vijim unë Tiranë, e të do që këshu, sa e zotë rote ti, ku shurë Shqipëria që një mbivit që unë, ku vende tani? Ne po shkojmë për sprapi. Lere mos e nga, që ne pensionist, ilaqe, ushqime, kaqë. Po atë që kemi për të ngrënë do të hamë, që që nuk kursejmë do të duam, edhe ilaqin do të marim, që që atë jemi prapë. Tani është krizë për të tërë, në luftëme, apo jo, së është krizë për të tërë, të të ndimojmë ata që luftojmë. Gjizë. Tre gjizë. Tre gjizë kam shqitur jatë luftëme, në jatë. E shiko? Tre gjithë qatë të bëju. Zero, në fund fare, nuk kemi bërë asë 10.000 lek gjiro. Gjesionin. Ja, kaqështë. Shumë keqë, si vjetë. Bile, me muaj ndryshon, jo, para videtri ishte më mirë, tani, ka 2-3 muaj është më keqë. Që burimi që nafta, që është rritur, si këmë do të me makinë të vend të funizojmë. U bë, një liter naftë, u bë më shumë se një vajtë. E pesa kam bërë, u bëmë? Si këmë do të mendojmë njerë një avë, se nuk bëmë do të. Më shumë, njerë një avë. Shumë. Kam blerë, po ja i kësikoj ati ma tanë sa janë. Të tëra me janë ngritur. Unë në blija për shumbull vulkan për të ndezur zjarin, nga 1.000 lek janë bërë 1.200 lek. Merë janë 1 kilo, du marë gjusë kilo. Shumë shtrajnë, pa janë, po si tua. Shtrajnë janë. Një pension kam me zonja në shtëpi, s'ka dalë pension në koma. Dhe jo neve këto, po këtu është zero, pa, s'ka pun fare, kur të them fare, fare. Të mos në gjithë, të mos arishtë në gjithë asërimin e bukës. Skandal, po të them. Nërsa këto pasaj vaje, këto se varen nga Ukrajnë, ka nga jajo. Shumë kej, një vilje jetës është shumë i ullët këtu. Për me është qytet i varfër dhe i harua, le të thonë, qytet të rënda fila është qytet shumë i varfër. Këtu ari njerëzit të vetëm për mbjetes. Më kemi ka që kohë, unë po them, të me javë, me një javë të tërë, të mos futësh asin letë në gjepë. Për atë zotë në përmi. Po përshëm, disa gjera që është e mundur për të ekonomisur, do të ekonomisim dhe trimin, se nuk arim. Është shumë e zorshme. Pasaj me pensionin që kemi neve, një aparaj që sarake. Sidomos, shati. Shteti duhet bërdorë. Jo se qyteti i ka të bosh me flasim, se pensionin për që janë të dopta, po shati është parë për faqe të zezë mund tërë. Shati ka punuar dhe shati e manë qytetin. Nuk e manë qyteti shatin, por nuk ka menduar njëri. Sepse një tja qmimit, dhe mund të thosh pse erdhi ngritja e çmimit, duke larguar fshatin. Do të duke mos duke bartisur fshati, po vin këto pasoja, po tash do të shikoj shteti dhe akoma do të vështirësohet gjendja. Për arsye sepse fshati është baza. Ku nuk shikon bujqësinë, pa industri, pa bujqësi, me se do të vinë të mirat. Njësër procedimesh dhe masa administrative janë marrë nga ne policisë Gjirokastër në javën që lanë pas, kjo si pasoj e shkeles rregullave të qarkullimit rrugor.
Gjatë javës që lan pas rezultatit shtimit të kontrollave me dragërasi dhe falbashkëpunimit me qytetarët, është arrestuar një drejtues mjeti dhe janë proceduar penalisht tre të tjerë për veprat penale, shkelje rregullit të qarkullimit rrugor dhe drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt. Specialistët e seksionit të trafikut interurban dhe urban kanë arrestuar në flagrancë shtetësin me inicialet KH 37 vjeç banues në fshatin Breshdan në Kulcyr, si dhe kanë referuar materialet në prokurorinë pra gjykatës së shkallës së parë përmet për shtetësin me inicialet VB B, 24 vjeç banues në përmet pasi në hyrje të qytetit të Kulcyrës. Ky shtetës, duke drejtuar automjetin tip Benz, është përplasur me një tjetër motomjet, të cilin e drejtonte në gjendje të dehur shtetësi me inicialet KH. Po nga këto struktura janë proceduar në gjendje të lirë dhe dy shtetës të tjerë për veprat penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. Janë pezulluar 7 leje drejtimi, konkretisht një leje drejtimi e pezulluar për drejtim automjeti në ndikimin e alkoolit dhe 6 leje drejtimi të pezulluara për shpejtësi te normave të lejuara. Janë vendosur 350 masa administrative, një masë për drejtim mjetin e në efektin e pijeve alkoolike, 40 masa për mos vendosje të ripit të sigurimit, 95 masa për parakalime të gabuara, 113 masa për ndalim pushim të mjetin në kundërshtim me sinjalizimi rrugor, 101 masa për shkrimet e rregullave të tira të kodit rrugor të cilat janë burim aksidenti. Janë bllokuar 3 automjete për mungesë dokumentacioni, ndërsa kontrollet fillojnë për 6 çdo ditëve në vim. Turizmi dhe agrobiznesi konsiderohen si nxitës të punësimit nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë, e cili ka vlerësuar Huan edhe nga Bersh, bëhet fjalë për një instrument garancie në formën e kredive për bizneset e këtyre sektorëve. Turizmi dhe agrobiznesi konsiderohen si nxitës të punësimit nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë, i cili vlerësoi Huan edhe nga Bersh, bëhet fjalë për një instrument garancie në formën e kredive për bizneset e këtyre sektorëve. Bersh ka vënë në dispozicion një fond deri në 100 milion euro për financim dhe për lehtësira për ndarjen e rrezikut, të cilat do të mundsojnë një investim shtesë prej 80 milion eurosh nga institucione financiare pjesëmarrëse. Nga ana e saj, qeveria shqiptare ka vendosur në dispozicion deri në 36 milion euro për të mbështetur këtë program nëpërmjet mbulimit të riskut për humbjet e para në harkun kohor të 3 viteve. Nga ana tjetër, ministra e Bujqësisë ka thënë se konflikti në Ukrainë ka sjellë domosdoshmërinë e financimit të kulturave jo shumë të përhapura në Shqipëri, sikurse janë gruri dhe misri. Stoku i borxhit për sigurimet e papaguara shoqërore arriti në 17.7 miliardë në fund të vitit 2021 me një zgjerim 4.1% në raport me fundin e vitit 2020, ka raportuar kështu drejtoria e përgjithshme e tatimave. Stoku i borxhit për sigurimet e papaguara shoqërore arriti në 17.7 miliard euro në fund të vitit 2021 me një zgjerim 4.1% në raport me fundin e vitit 2020. Nga viti 2018 në vitin 2021 borxhi ndaj sigurimeve është zgjeruar me 3.9 miliard lek apo thëndryshe 28.8%. Detyrimet në këtë zëm javë sensitiv për veseporit e më shpejtësi rrezikojnë të jenë një plagë thellë sociale në vitet në vim, pasi do të privojë punojësit e sotëm nga pensioni i nesërm. Nga kjo shumë do të ishte derdhur në arkën e sigurimeve shoqërore dhe do të ishte mjaftueshme për indeksimin e pensioneve me inflacionin së paku 5 vitet në vim. Numri debitorëve dhe shuma detyrimeve të papaguara ndaj sigurimeve shoqërore po rritet ndjeshëm nga viti në vit. Megjithatë, masa shtrënguese në legjislacion pasuarës së detyrimeve në vitin 2014, kontrolli i lartë i shtetit pas një inspektimi në skemën publike të pensioneve, gjeti se rritja e detyrimeve në vitin 2020 ishte sa 75% e deficitit të skemës së pensionit të qytetit me një zgjerim 5% në krahasim me vitin 2019. Të dhëna tregojnë se 94% e detyrimeve nga ISSH-s zotërohen nga sektori privat dhe kryesisht biznesit i madh me mbi 63% të shumës dhe pjesa tjetër nga biznesi i vogël. Jemi në këtë moment me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Sulmi i Rusisë kundër Ukrainës ka bërë që Suedia dhe Finlanda të shqyrtojnë antarësimin në NATO. Suedia, e cila kishte status neutral për një kohë të gjatë dhe që ndarët 1300 kilometra të kufirit të saj me Rusinë, është më ngurruese se sa Finlanda. Duke mos qenë antar, 16 milion banorët e Finlandës dhe Suedisë nuk kanë garancinë mbrojtjes nga NATO, që vepron se pas parimit se sulmi një vendi antar është sulm ndaj të gjitha aliatëve. Pas fillimit të sulmit të Rusisë kundër Ukrainës më 24 shkurt, sondazhet tregojnë se finlandezët kanë ndryshuar mendim rreth antarësimit të vendit të tyre në NATO. Suedia, që nuk është përfshirë në një luftë nga viti 1814, është munguruese, por një sondazh i fundit nga një televizion njohur suedez zbulon se 59% e qytetarëve dëshirojnë antarësimin e Suedisë në NATO nëse Finlanda e bën këtë. Zyrtarë amerikan presin që këto dy vende nordike të kërkojnë antarësimin në aleancë, ndoshta në qershor.
Shumë njerëz kanë vdekur në sulmet e bombardimeve të vazhdueshme në Kharkiv, ka thënë kryebashkiaku i rajonit. Igor Terekov shtoi se një fëmijë ishte në mesin e atyre që ishin vrarë nga sulmet me raketa. Kharkiv, i cili është qyteti i dytë më i madh i Ukrainës, është shkatëruar nga sulmet që nga fillimi i luftës. Ndërkohë Rusia ka pretenduar se Ukraina me ndihmën e inteligjencës britanike po përgatit akuzat reja false për dhunë ruse kundër civilëve. Provokimet reja të inskenuara false që akuzojnë forcat e armatosura të Federatës Ruse për gjoja trajtimi zor të popullsisë së Ukrainës po përgatiten nga regjimi i Kievit nën udhëheqjen e shërbimeve speciale britanike në territorin e rajonit Sumi, ka thënë Ministria Ruse e Mbrojtjes. Forcat ruse janë akuzuar për kryerjen e krimeve të luftës në Ukrainë, diçka që ajo e ka mohuar vazhdimisht. Franca pas një jetimi të gjatë ka dëpuar 6 rusë të cilët dyshohen se punonin si spion. Lajmi është bërë i ditur nga Ministria e Jashtme franceze. Të 6 dyshohen se punonin në pulesën diplomatike dhe po punonin kundërshtim me interesat tona kombëtare, ka thënë Ministria në deklaratë. Operacioni klandestin u zbulua të dielën nga shërbimet e inteligjencës. Për momentin nuk dihet detaje të tjera. Franca ka dëpuar tashmë 35 diplomatë rusë. Francës janë bashkuar dhe shumë vende të tjera europiane. Shikues të nderuar të Alpo Televizion, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkëndemi këtu, mirëpafshim.